Denis, ti sa po mora vesh e kthyer në fakt nga një festival kitare në Gjermani, cilat ishin këto impresione, si shkoj gjithë qka ndej? Kisha një ftesë nga festivali Weinhegen në Stuttgart, ishe një eksperiencë shumë e bukur, gjithmonë daljet jashtë në për festivale kitaristike ndikojnë, sepse vjen me një frymëzim dhe me një frymëmarrje artistike akoma më të madhe. Atje luajtë një repertor nga epokat ndryshme stilistike, por gjithashtu luajtë edhe një kompozim intim që u mirëprit nga publiku gjerman. Një kompozim i cili quhet Vita e Jessis dhe ku bazohem shumë në folklorin ton muzikor. Pra i quajtë një copës nga Shqipëria, të flitet dhe Shqipë. Interesante, tani unë të kam djekur në disa edicionet të festivalit të kitarës që ti organizon dhe ku sjell emrat njohur të artit ndërkombëtar. Qëfar pritet kemi këtë vit, kur do jetë në fakt ose vitin në vijim, cilat janë letemi planet për këtë festival? Festivalin kitarës gjithmonë organizojmë gjatë muajit qershor dhe lokacionet mundohen gjithmonë që publikut, sidomos publikut të kryeqytetit, të gjejmë lokacionet më të mira për artistët ndërkombëtar që vinë, sepse mendojnë që një festival muzikor është dhe një institucion ku përfshihen shumë zhanre dhe disiplina të muzikës, por dhe të në aspektin pedagogjik. Ne gjithmonë me artistët e ndryshëm bëjmë masterklase, sidomos për studentët e shkollës artistike Jordan Misja, dhe kjo bën një gëshetim të bukur të muzikës, po dhe në aspektin pedagogjik. Unë personalisht që kam parë tek Pallati i Brigadave, një interpretim fantastik dhe ka qenë një mbrëmje madhështore. I shkonte sigurisht edhe atmosfera aty, po edhe organizimi sigurisht që është për të duar trokitur. Shumë faleminderit. Mendoj që kitara klasike është shumë intime dhe meritojnë që vendet dhe promovimin ta ketë sa më të veçantë. Prandaj dhe ne në edicionin e kaluar përzgjodhëm si një nga lokacionet Pallatin e Brigadave, Pallatin ish Pallatin Mbretëror, sepse mendojmë që mua pëlqen shumë të shkoj Pallatin Mbretëror, në fakt ashtu, për atë ashtu e meriton sepse për të tillë funksion u ndërtua. Një vend ku magjia e tingujve të kitaristit botëror Çelil Rifikaja u gërshetua me ambientin, me natyrën dhe njerëzit duhet shpesher të shkëputen pak dhe nga e realiteti i përditshëm duke marë pak frymëzim nga kitara klasike, nga artin përgjithësi. Po, është intime, është të sikur se ju thatë. Planet më të afërta? Planet më të afërta janë konkursin ndërkombëtar i kitarës klasike, të cilin dhe këtë vit do ta zhvillojmë online. Fillon në fillim të dhjetorit, në datën 8 deri në 11 dhjetor, ku marrin pjesë shumë konkurues nga gjithë bota. Dhe koncertin e radhës personal që e kam në Milano së shpejti. Kjo po që qënë ka lajmë. Kur është vendosur data apo akoma? Për koncertin ende, sepse po presim ndoshta për vigjiljet e Krishtlindjeve dhe po organizojmë. Do t'jetë në Milano, apo jo? Ku, në çfarë vendi aty? Mendojmë të galeria e famshme e Milanos. Perfekt. Të urojmë shumë suksese, kemi lajmet bukura, është gjithmonë kënaqësi të mirë pres, me tingujt e ty të mrekullueshëm në studio, edhe sigurisht kitarën për herë të parë ta sjellim edhe në Artkant. Shumë faleminderit për ftesën e tona dhe shumë urime për Artkant.